Skënderbeu në volejbol për femra kërkon jo vetëm titullin kampion, por edhe trofet e tjera të këtij sezoni. Trajneri Orlando Koja edhe njërë tjetër ka bërë me dije se skuadra korçare ka grupin e duhur për të qenë ekipi dominues i volejbolit shqiptar. Këto ditë pjesë e skuadrës është bërë edhe volejbolistja amerikane Jessica Haney, lojtare kjo e pozicionit 4, aty ku Skënderbeu gjatë ndeshjeve të deritanishme ka pasur probleme. Për këtë vit gjithçka fillon me ndeshjet e pjesës së dytë të ligës Gjergj Patrioti për të vazhduar më pas me Kupën e Shqipërisë dhe pas këtyre takimeve me ato të kampionatit kombëtar, trofe këto që sipas trajnerit Orlando Koja do të fitohen nga volejbolistet korçare. Kemi pas pak probleme me këto lojtarët e huaj që kanë ardhur, por vajzat tona kanë gjithkohon që në stërvitje dhe nuk e kanë zbritur asnjë ritmin e stërvitjes edhe në periudhën e festave. Mendoj që kjo është e duhur dhe me këtë blerje skuadra besoj se është komplete për gjithë kompeticionet. Nga Gjergj Kastrioti, nga Kupa e Shqipërisë e me radhë. Neve kemi program që fillim të gjë, kështu që nuk ka ndryshuar asnjë gjë nga programi që kemi. Të fitojmë gjithë kupat që marrin pjesë. Trajneri i rjetës korçare i pyetur për amerikanen Haney tha se Skënderbeu edhe pa të e kishte grupin fitues, por me ardhjën e saj skuadra është më e kompletuar. Neve nuk duam të stresojmë vajzën që ka ardhur, ajo do ketë kohë që të integrohet me skuadrën në mënyrë perfekte. Skuadra është e fortë dhe pa Jessica-n. Kjo është një përforcim që neve kishim programuar që më parë, edhe që besoj që do ta kuadrojë skuadrën akoma mirë në sulm. Volejbolistja amerikane Jessica Haney ka vetëm disa ditë që është bërë pjesë e ekipit të Skënderbeut. Ajo është shprehur se ka qenë trajneri i kësaj skuadre, ai që i ka folur për ekipin korçar dhe ndihet mjaft mirë pasi është pritur ngrohtë nga pjesa tjetër e skuadrës. Haney tha më tej se Skënderbeu është më i mirë se ekipi ku 23 vjeçarja ka luajtur më parë. Jam shumë emocionuar që po luaj këtu. Më pëlqejnë të gjitha vajzat dhe jam shumë e lumtur që po luaj sërish me profesor Landin. Nuk kisha dëgjuar më përpara për Skënderbeu, por profesori më tregoi për të dhe më kërkoi që t'i bashkohem ekipit. Ekipi është shumë i mirë, pasi ekipi ku luaja më përpara nuk ishte edhe aq i mirë për mua, ndërkohë që këtu ndihem mirë. Pozicioni 4 mendoj se është i të gjithave dhe se do e mbaj ajo që e meriton. Sigurisht që do të fitojmë të gjitha trofet e këtij sezoni. Skënderbeu këtë fillim jave rifillon ndeshjet e ligës Gjergj Kastrioti në Kosovë në përballje me Fair Volley. Janë të gjitha gjasat që për disa minuta të jetë në lojë edhe volejbolistja e sapo ardhur nga Kalifornia, Jessica Haney.